Zoti ambasador, a keni patur kontakte me zyrtarët shqiptarë, me autoritetet e qeverisë shqiptare, dhe a u është kërkuar nga ana e autoriteteve shqiptare që të ofrohet ndihma nga ana e Japonisë për këtë ilaç që mendohet që shëron COVID-19-ën? Yes, my government already decided to provide Avigan. Qeveria jonë ka vendosur që t'i siguroj falas ilaçin Avigan më shumë se 20 vendeve që duan të përdorin këtë medikament antigripal për të trajtuar pacientët me koronavirus, ndërkohë që provat klinike vazhdojnë. Shqipëria është ndër ato 20 vende të cilat do ta marrin këtë ilaç. Ne kemi bashkëpunuar me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, si dhe me Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme. Përmes Zyrës së Kombeve të Bashkuara për shërbimet e projekteve, Japonia do të sigurojë sasi të caktuara të ilaçit Avigan atyre vendeve që dëshirojnë ta kenë këtë antiviral, duke përfshirë këtu edhe Shqipërinë. They ask you if you can help. Ne jemi duke diskutuar aktualisht mbi mundësitë, ndërkohë që detajet do të vendosen së shpejti. Zoti ambasador, apo kryen teste masive për COVID-19 në Japoni? Ja. As I explained previously, Japan has followed. Ashtu siç e përmenda edhe më parë, Japonia ka ndjekur rekomandimet e OBSH-s që duhet të nënshtrohen testimit për virusin vetëm personat për të cilët ka arsye të besohet se janë të infektuar. Ky ka qenë rekomandimi fillestar i OBSH-s, i cili nuk ka ndryshuar deri tani. Ne nuk kemi kryer testime masive mbi popullatën pasi institucionet tona mjekësore nuk e kanë parë të nevojshme.